Unë si isham djeni i farë. Ja, mërë kuptoj e pashu nga ty. Pa. Të vërësisht. Mardhanjes. Mardhanjes. Se dhe mua fulla që këmë. Se unë nuk isham djeni për prankun farë. Vazhdo. Se kam bërë atë gjest për atë gjë. A kjo më vret. Dhe kam bërë krasim situatash. Jo, meritonit me time. Nesë, nuk duhet ta diskutoj fare se më bën më të ndjem keq me veten. Nuk do doja kur me të dal më... Aja... Persona të jashtë. Të fishë. Në e kla. Vetëm të fishë në unë e kla edhe mund të diskutoj më atë... Për... Që të diskutoj? Do me diskutoj e kla. Do me thamë për situatën që ndodhi të prajmi një. Do me diskutu situatën që ndodhi. Ua. Praktikisht. Po. Ti e nën. Ajo është nën, kjo është nën. Yes. Kjo është nën e me burë, kështu që ndoshta edhe shumë në punë. Erdoja. Ti e nën. Vendos mikrofonin. Dhe ti e nën. Sara K. Në të punë. Vendos mikrofonin. Po rrisë një dy. E divërcuar. Fëmi i vezo. Femër që po rrit një fëmijë vetëm, femër që po rrit një fëmijë vetëm. Dhe po pyesja Sarën, që parë ishim disa vete aty në salon, dhe ty të kam parë shumë të rënduar sot. Nga situata e ditshme, ajo që unë mendoj, është që është vajza në mes. Ka prekur se ishte ashtu. Kështu që unë mendoj mirë. Dhe po pyesja Sarën, kë, ti si nën që po rrit një fëmijë vetëm, apo edhe jo vetëm, si duhet të them, paka shumë, vuajtjet apo mundimet, sërmundimet janë të një llojta. Historia nuk i gjanë historisë, po prapë, duhet them, a do i përdorje valë, dhe thash, për një gjëtë të tjilë, do të asilje fëmijën këtu, për të kuptuar këtë gjëndjen tënde, dhe më thënë, edhe këtë ku shkon mëndja jote në këtë, në gjithë këtë histori. Më thotë, Sara, që jo, nuk dhe bëja kur. Absolutisht, jo. Ty që atë shtu në të vërsh? Nuk e kam bërë me të dalash, kur. Dhe ajo nuk ka qenë gjë e menduar. Ka qenë punë sekondës, kër i kanë thënë Franceskës unë që ata po bëjnë lojë, tha që po ju thonë keni dalë keqë. Dhe në të moment që po vinin në ata, kemi qenë jashtë, e thashtë leje, e thashtë edhe unë ta ju ta bëjnë lojë, së kur unë e hëngra këtë gjë. Me kuptonë? Dhe kam shkuar direkt e këdo ma. Nuk e kam cuar kur në mëndje që ta përdorja për loj, për të bërë, se tishtë ndonjë një strategi të thua është hajtë mo, për një shaka në moment të bëjë... Të më thëmë ti e ke bërë për shaka? Jo, shaka lojën që do dalë. Njëra si janë shpreu... O, pa, që më kërkëm? Tani e di unë dhe mos më rëndoni me se e kam prietura shumë keqë. Unë mendoj që ti e në të shpi dhe ti duesh edhe ndimuar. Për qëfar? Për gjëndin që po kalon sot, se jena tu të kalu afer dhe kalej vetë. Dhe duam edhe të sëqarohemi, në gocë, do më thënë, të kuptojmë... Nuk e kam menduar kur... Unë kam nënë, prendaj po pysi ato, se po të ishtë... Egla, unë nuk e kam menduar kur, asë për lojën aty, asë për... Jam shpreu në atë mënyrë që... Ndaj u shokova në prajme, kuptojnë që s'kam të një gjinjeshe që ma mungon. Po mënyra si që unë po isha duke bërë një shaka dhe kam të një që po kujtoj vajzën, që preke. Nuk e di, nuk e shpegoj dhe të vetës. Tjeshtë më ka vrarë shumë e gjë. Për gjejme tjetër është? A di dhe më ka vrarë që dy prajme jam vërpra të. Unë e hongre që ti po tjeve për gazetën, për dhe në drejtën, e? Unë e hongre, prandaj i rëta, që të se më tanë që titulli gazetës kështë e lidhje me ty, dhe thash, së mund të dali Lediona, sepse kështë e një titull gazetës, sepse ajo është dhe gazetare, e di shumë mirë që mediat në një moment mund t'jenë kështu, mund t'jenë ashtu, varë të shfarë kontenut i kam brënda, e më të jetë thash. Dhe unë në ndjeva dhe që ke fyër pas taj dje, kur zbulova që e kisha ngrënë, por hajtë ma, me u fy para kësaj që ke bërti me vetën tate, i që vajzën se s'dua t'a përmën, me vetën tate, për mua ishte luks me u fy,
me thonë drejtën. Dhe thash, Lene, rahat se... E gledi, si është punën... Nuk i bie. Nuk dua të diskutojt më kjo që se për e vuaj për vete. E di që për e vuajnë. Pyetja tjetër, po thosha, ishte... Me hynë këtë shtëpi, se cili hynë me kom të veta, me fytyrën e vetë, me menjen e vetë dhe me qëllimet e veta. Pa. Nuk besoj se qëllimi yt është të më bësh mua të ndjen lolo se delti nga shtëpia, s'delti nga shtëpia. Unë nuk e dija fare që ti do vije. Edhe s'është bërë për ty apo për dikë tjetër. Ose pritshmëritë tua mund mos të jenë ato që ti ke në kohë, kodet janë. Pikërisht. Në këtë shtëpi. Sepse ti nuk je shon Tereza, ku ti ona shon Nikola që ti parashikosh apo ti shohësh gjëra të qartë. Ti je Lediona, siç unë jam Egla, siç ajo është Sara, siç kjo është Francesca. Kujtoj çik për çka ke hyrë kocë mbarë, dhe mos u ndje ka shkesh në të shtëpi se nuk është era parë që të ndodh. Jo, jo. Kujtoj për çka ke hyrë? Në prime thua se era parë që. Darkso. Lediona nuk është era parë. Era parë se Egla se ti. Do të thotë herë të tjera të kanë rënduar më pak. Me sytë e mi nuk mund të më rëndohet në të situatë këtu, për jo të ka jo që. Ti mos e dëgjo. Gjithsesi, nuk po dua të rëndoj, po e doja një konfirmim të tjilë. Duke pyetur dhe atë gocën që... Nuk ka shumë, dëgjo. S'ka lidhje ta pyetësh as atë, as Francescën, as Nisën që nëna, nuk e kam menduar ta bëj diçka të tillë që të dalë në atë lloj forme. A shumë e thjesht. Nuk hyn më mësia këtu, fare, se s'ka përdoru. Nuk kam përdoru. Ajo që bërë ti me vetën, po sigurisht me janë, sigurisht. Sigurisht. Unë në t'jeva kesh sepse ne kemi vujt bashk edhe e di se si është ndjele, Diona, a di se si është ndjele, Francesca. Ka qenë një ndjesi reale, edhe nuk du që të keq kuptohet se nëse ti e përdor si një prank këtë gjë, nesër pas nesër ne do bëmi keq prap për fëmijët ton dhe do keq kuptohet si viktimizim. Edhe këtë gjë nuk... Kjo nuk është viktimizim, kjo po vuan për atë që pak. Unë e di që kjo po vuan për fëmijën e vetë. Jo për fëmijën e vetë, për atë që bëri. Kjo po vuan për atë që pak në prime, për i rëndon shumë. Situata se si doli. Jo se si doli, për atë që shkoj dhe qëndisi, ka është. Nuk dua që të bëhet mes diskutim blem. Kalo. Dhe, sigurisht që do kaloj. Po bie në sy o shpirt duke nejt këshumë. Po do ri pra. Mes diskutim blem. Është më mirë ti heqësh gjëra ato, Lediona, nga brënda dhe ti vjellësh jashtë. Sepse atër shërosh, atër kur e pranon që ka ndodhur, atër çlirohet robi. Unë e di që ka ndodhur, po ti është dua ta kaloj vetë. Në momentin që gjem njerëz për të folur, atër ndihemi sikur kur na mbajnë peshën e hallit. Kupton? Thjesht nuk dua ta diskutoj me këtë gjë, më lini ta kaloj vetë, kaq. Se nuk e kam bërë do ndjesha, nuk kur nuk më shkon dhe në mendi që do dilë ashtu dhe... Nuk e vë njëri në dushim që ti e një nën e përkryer, Lediona. Nuk dua... Se nën është një nën, për fëmin e vetë, është një nën e përkryer. Nuk dua më që të as prime, as gjë të diskutohet fëmia, kaq, nuk dua. Jam u vetë këtu dhe vetë me mua, kaq. Pikërisht, jo, nuk e kam sjellur. Herën e parë ma sollën, nuk e kam sjellur. Dhe më krahasuan në situata. Nuk të rëndoj gjithsesi, të paktën mos mohojmë gjërat që kanë ndodhur. Jo, nuk mohoj asgjë unë edhe. Por nuk dua të kujtoj asgjë. Ju dalë gjërave përballë, nuk kam frikë. Është shumë e rëndë. Kjo gjë më ka. Po, por mos mendo. Edhe kjo qara jote më vjen mirë, sepse duhet të çlirohesh. Çlirohu, hidhe tutje dhe rimer veten. Vajza po të shef, e di shumë mirë që se ke bërë për ta përdorur. Unë të kërëve në diskutim dhe ata i që më njojnë, e ti. Dhe unë nuk e vënë diskutim. Unë e ti që e ka mendu në atë moment, sepse atë për se ka bërë, kërë që do. Loja bërë nga njerëzit. Nuk e bën loja njeriu. Vetëm se keq kuptohet, është keq kuptohet. Më fal Sara të lutem. Nuk e bën loja njeriu, e bën njeriu lojën. E gra, e di që për herë të parë nuk kam se çfarë shpjegimi të jap se se kam menduar fare, kupton ka qenë në sekond. Se se merr njeriu. Nëse ti po të bën loja, ti ke marr fund.
Në qofë se ti e njëri dhe do të bësh lojën, atër... Nuk e ka menduar fare dhe asë bëja të shaka, e kupton. Në qofë se ty po të bën loja, për mu ke marrë fund dhe gjona. Nuk po bën loja mu akur. Në qofë se ti po bën lojën, do të bësh lojën, urno, urdro... Ka qënë tje shaka, nuk e bëra për të bën lojë për të marrë në një. Urdro dhe më sundi e kështu, kash. Dhe më lejo të të japë një kështu, muslimi. Kaloja. Do kaloj, do kaloj. Bie në... Në di që të rëndon, po bie në sy. Se, dhe gjë. Më zëmë, di qëkaj që e vuaj, e vuaj. Më ka bra shumë. Po të kalosh që të mos të nuk e kaloj dot. Edhe une e kam të da atje ku e them që ma kjo më ka rëzuar shumë. Ajo video... Tento... Nuk tentoj do t'jo, jam, jam e vrarë. Tento t'ju thuash që të të sjellin gocën të marë. Sështë... Ska më ardhë këtu për të bërë gocën, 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 në shpirit e kam... Ate kam gjënë më të shtrejnë në botë. Përdojmë për një lojë, u se kam asë shëtë, e qoj në mendje. Kam gjera shumë për të përdojmë, nuk të që po thua ati seriosisht e ka. Edhe nuk dua që kjo me të betë, nësë ajo... Ajo bëtë... Nëse ndodhë dhe herë e tre që dalë për atë gjë në prajme dhe të diskutohet. Pa, se jo të zeba... E sigur që e kështë lërë... Ta gjenë ata dhe nëse se gjenë vetë, se këshu... Më kanë gjetë mu... Më kanë gjetë mu bërë zylykët më të holë të mundë shumë e mi kanë sielë, më të kime ratë. Po, dhe pashe dhe unë, dhe unë. Po, dhe pashe dhe unë, dhe unë. Qa ka unë bërë? Varsja, po i... Do bërë, i gjithur një varsja të... Pa me rak, ka që është ai tenisi në vojë dhe ka gjithë. Ka përdar, ka përdar. Ishtë shkova aty edhe ma dhe... Cila varsa, ajo me zemër? Po, e ojë që dhja po të rak. E ojë që dhja po të rak. E mora... Nuk u mbej që këtu, pa me rak. O, Edi, udhëro, ka kamera në gjitha botët, të vetë. Po, Kamera në kare, pika. Pritë shkoj pak në dhomë. Më sumë rëzit, lutëm.